Përshëndetimi së mirë dhe mirë sërë dhe të në video re që kam e lujt një loj tjetër që e ka emrin The Tiger. Dhe me thonë Tiger. Edhe unë këtu kam e luftu edhe kam me myt kofsh me qita tigre që përshën e. E unë këtu muj me qil tigre të ri. E që për shembol, qito ka me qil? Që për shembol, qito. Po, këtu i qili unë ma vënd, se njerë s'kam pare për të. Uuu, sa i full që kë! Uff, s'moj mi blej këtu në. E të mo, mirë. Këto në më splët kofshë, baj që ka mas më shkollët. Vë që të kalëzhu tash këto se që shlunë ku i ki këto sanët për mi prejke dhe... Që është të kalëzhu? Tash për dohet me pritë. Ajde ma që u hap. O pedi i gëtët. Pedi e në këto. Mirë. Dhe me thonë këta janë shuk të me. A, peshë nisen në hartë. Në kafsh. Qonë kjo... Këtu ka shumë i buta. Ta shkejt këtë tjera të këvën me që ka shpore. Plopi bjenë... Na tigrat... Në pas kanë tek me dollë bashkë në gjuhati. A, dhe që ta janë të këqe, që ta e di... Të furt janë këgja. Ok. Mirë. Kje qka është? Po, më dje. Në stëdyjë në skam. Dhe me thonë që ta kam të haptë. Mirë. Që të zdi për qka të këka. Ta shu të thënë ta ble qita. Dhe me thonë Kate i kam fërcu. Dhe me thonë qita pas në arru me mytë. Oh, apë të bona kështë që ju lyta, unë është tina. Pak bona kështë që ju shumë. Mirëm... Mu hapë që jam. Qëtonë edhe... Mirë, të shkejt janë më të shtrajta. Mirë... Të shpo dalë në gjueti. Qo kësën? Mirë...
Ç'a okusan. Aha, petë këse. Pa hajtë. Pa pravaj, ama. Mirë. Tash që tjetërën. Hëtë, mosu më lëdhë. Mosu më në më mikë. Që të nalë që pëshën e të ushtu 9, 10, 11, nuk kanë që janë të... që janë të utu ulla ja zemra, utu ullë forësa, fëqia. Po këtu është që utu shtu fëqia. Utu shtu. Mirë. Unë kukë në level 3A. What? Kjo nuk ka... Më falë, kjo nuk ka normal. Shumë pak. Ajde... Më të edhe që ta. 18 për dojka që se. Më të... Më falë... No, lepër! Më falë, ble... Më falë... Ble lepër, po që me bo tigër jam. O, janë të kërsi që të këshit me raketa. Nuk i lujnë për vitin e ri. Po si budalli hargjojnë. Zdi që kam ju thonë këty ne. Pse nuk i lujnë? Mas bole raketat. Okej, të shtrejtu në që tash. A, këta ku kanë shukët. Që? Përshë që atje që pas ka diqka. Në hold përshë se kështu pëllorë kështë nuk përshië në kofështë. Që kanë këta? Po... Po provoj amo. I bjen që jam ka gjanë rëzik. Po iki, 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 po iki. No, iki... No! Më tanë, qysh! A pet... Ta është bjen më këthy. Yay, level 4. Sy. Pje thamë edhe një herë, mos harroni me bë like, subscribe edhe vazhdojna. Kështu që bye bye, shihemi në videon e radhës.